Ja ka e kam majtë unë atë me makinë me krejt, ashtë jetë du të kundër të në zero. Ani dhe, ani dhe. Këtë e ka rëtë në zero kje. E rëtë në zero. Që rëtë? Që rëtë? E, po të shi, ne jena muslimane, bu ne kena drejtën më shku dherin sa. Dherin sa kena një, dherin sa kanë me shkujt, dherin sa groa kanë. Vallaj, boba jam t'i ka poshë, në mujtë mi bërë. Dherin shtatë të zemë, a e kanë. Basa shoqë, kjo është e prapë, si kjo dhe maullë e Mu? Po. Kusë më kërko? Për shambull, në shek, më najdo me amër, altu, al, ha. Jo, ashtë TikTok a ideali. Po, a? A i që të retit, po. O shek? Po, rrën Dubai. O shkja arabisë, ta mana? Po, rrën atje. Po, shë falë, si ju një me... Jo, jo, rrën atje a e. Ha, rrën atje. Po, s'lidhe më nëse ma s'jam lidhë jërë, se unë du më nejtë e lirëshme. Ha, s'da ti më me lidhë. Ja, ja, du më nejtë e lirëshme herë. A dhe më nëknu i kongë? Du më të kronë i kongë. Qa kongë do? Qfarë dush? Qa për nëknu i kongë? Qa për nëknu i kongë? Qa kongë nëknu? Me shami me taknu? Po, me shami. Qa kongë me të kronë? Në për borë, në për shi, kemë do një kongë bukuri me shami. Qa kongë të kronë, more? Ku e dyrë, s'ka dush ti, qa për nëknu? Po, dhe, qa për, apo këna nëknu? Qa kongë të kronë? Qa dush ti, ku e dyrë? Qa më në dyrë ti? Qa dy unë? Unë jam me kongë shumë, me fjallë pista. Na qeni ju i kongë shumë. Një kongë të bukur, gjemë... Pa fjallë pista. Pa, pa. Një kongë të mirë, gjeni ju. Po, po, hajde, shkujte. Hajde. Hajde dhe filloja. Cilin kongë? Më gërë me qunë, më gërë me qunë ajë video, pa zashon që puhë kongë nuk dhe. Cilin kongë? Hajde, ma na gjeni në kongë, ha? Hajde, ha? Pik me rëma shërë shërë. Hajde, këmë në bashkë. Hajde, sigo? Pik me rëma shërë shërë shërë. Hajde, pik me rëma. Pik me rëma shërë shërë. Bravo, qështë të dhërë? Hajde, pik me rëma shërë shërë. Kur për shëmbëj zërë, që zërë rritët zërë. Mësë arë më të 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 më rritët zërë. Bravo, bravo, bravo. Ja, pa, ti të më kësh morë, burë, se ti e moshë. Me pas kumë si të tijet, kisha morë, më su kur lirë. Hajde, një që ta shi. Me pas kumë si ti... I mirë? I mirë, sa? Me pas kumë si ti e mirë. Kisha blje shqipni lirë, që shtë dhuj, hajde. Kisha morë në bjerë. Kisha shku në bjerë. Kisha fut në bjerë. Po, më zna dalë në vizionit. A bja qokë sa ura, që të pësoj internet për dhe. Po, ta lasë në bjerë. Male ngrejtë, si male ngrejtë, mor. Wow. Male ekshë. Mos fali, se re e palidhe. Si male ngrejtë. Si në gjithë dalë ngrejtë. Male ngrejtë, mor, si male ngrejtë. E do të kënosha unë ty, ti do më kënosha mua, por më të kënosha ty. Ta shi, ti më ngrejtë mu, ti do më ngrejtë mështë. Se re, për këta lepjera tjerë, për shama për Don Gjunin e për këta klevi o në. Qa ke po me klevi në diçka në TikTok, e pos një? Kam pos, po. Ha? Live, ha? Live. Pse ashtu? E kena pas i përplasje. Pse ashtu? I përplasje aviona, është vju. Edhe? Qa ndulli? Qa s'ka nuk?